حي على الفلاح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ختم طحاوي رحمة الله عليه. ونرى الصلاة خلف كل بر وفاجر من أهل القبلة وعلى من مات منهم. Edhe ne si ehli sunnet edhe xhamat e shohim legjitim namazin mas çdo njeriu i mirë apo i keq. Përderisa është prej atyre që kthehen drejt kibles, ka fjalën përderisa është musliman. Wa ala man mata minhum, gjithashtu namazin duhet me ja fal atyre që kanë vdekur duke qenë musliman. De facto shtjellën dy tema, por që janë të ndërlidhura ngushtë njëra me tjetrën. E para është çështja e namazit mas kujt kem të drejtë të falemi, apo mas kujt e kemi edhe obligim ta falemi namazin përderisa ai është imam. E pjesa tjetër, kujt kem drejt na mja fal namazin pasi që ai të vdes. E ta njerëzit kanë me vdek. Imam Tahawi rahmetullahi alejhi ka jetuar në atë kohë kur fraksionet islame të dalura prej muslimanëve e disa edhe të dalura prej islamit krejt, por të quajtura, apo të ashtu quajtura fraksione islame, kanë qenë në kulminacion në atë kohë. Kanë vlu, kanë gufu, gati sikur se sot partit politike në demokracinë bashkohore. Ku secila parti pretendon se ka mirë dhe se atë duhet pasuar, edhe në atë kohë secili fraksion pretendon se ka mirë, e që mirësht kërkon afër se kanë pasur. E ka mbet ehli sunnet dhe xhamati, që Zoti ka qitë për i tyre, kanë zgjerrur imama dhe ulemat të cilët e kanë mbrojtur dhe kanë ruajtur, alhamdulillah, besimin e shëndosh në të cilën ka qenë pejgamberi alayhi salatu wassalam, sa ka qenë gjallë dhe shokët e tina. E prej tyre dhe ky Imam Tahawiu, i cili e ka marrë me sipër mja sqaruar njerëzve në kohën e tij dhe atyre që vinë pas tyre akiden e shëndosh. Natyrisht pa dashur më zhgënu, deshta të fokusohem këtë çështje se prej çështjeve që kanë qenë aktuale në atë kohë të Imam Tahawiut ka qenë edhe ajo se disa fraksione nuk e kanë pa të vlefshme dhe legjitime namazin pas njeriu i cili është gjunahçar. Përderisa e dim se ka bërë ndonjë mëkat, apo thuhet, apo përhapet, se imam e ka bërë ndonjë haram, ndonjë gjuna, nuk bën me fal namazin mas tina. Veçësimat njohurat kanë qenë xhavarëj natyrisht, të cilët shkemi cekur edhe me herët njeriun që bën ndonjë mëkat të madhe qesi për i dini krejt. E përderisa qesi për i dinit, natyrisht se s'bën me fal mas shafirit, dhe namazi pas tij është i pavlefshëm. Imam Tahawiu po don me tregu se ne muslimanët, ehli sunnet dhe xhamatin nuk themi ashtu. Por ne themi rregull mbetet deri në kiamet bazë se ne falim namazin mas çdo njeriu i mirë apo i keq, i devotshëm, i sinqert apo gjunahçar, mëkatar, fasik, i prishur. Dhe për këtë kemi bazë, alhamdulillah, prej Zotit, edhe nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam,
por edhe nga veprat e sahabëve që ata më së miri e kanë kuptuar dinin e Allahut Azza wa Jall. Një prej haditheve të cilat vlen të ceken dhe që është marrë bajage për bazë, por hadithi s'është i vërtet, por pse s'është i vërtet, ka tjera hadithe dhe rregulla që vërtetojnë, është edhe hadithi pejgamberit alayhi salatu wassalam, sallu khalfa kulli barrin wa fajir. Falni pas çdo njeriu të mirë apo të keq. Rasti hadithi ka fjalë dhe shumica e kanë bërë hadithin e dopt, por hadithi tjetër i pejgamberit alayhi salatu wassalam që transmeton Imam Buhariu, yusalluna lakum fa in asabu falakum wa lahum wa in akhtau falakum wa alayhim. Prisa të ju, të parë të ju, o a falin juve namazin. Nëse e falin mirë, kanë për veti dhe kanë për ju. Ju fitut, ata fitu. Por nëse kanë keq, nëse gabojnë ata, është prapë për ju e kundër tyne. Dhe me thonë, ti nuk dëmtohesh. Pse është ai keq? Pse është fasik? Pse vjen era dhe alkohol ndoshta të dera aty? Pse njerëzit flasin për të keq dhe kanë argumente që flasin keq? Pse bën ndonjë gabim gjatë namazit dhe nuk tregon? Pse ndoshta falet edhe pa abdest krejt? Edhe ti nuk e din që është falur pa abdest. Dhe gabime tjera të cilat mund të kushtojnë, po ta kishëm ditur, neve nuk na pengojnë si musliman. Felekum, wa alejhim, për ju është tamam, ndërsa wa alejhim e kanë kundër tyne. Kundër ty sa i ka me dalë para Zotit nesër e me dhanë llogari. Si dhe që tjetë, është një temë bajage nxehtë, e cila ka qenë thashe përhapur shumë në kohën e Imam Tahaviut, por mjerisht edhe sa të bajagi ka filluar të përhapet. Dhe kja ka të bëj edhe me temën e tekfirit, me çështjen e nxjerrjes së dinit, dikend për një, dy, ma shumë apo ma pak mëkate që ai bën. Janë të ndërlidhura, sepse ti nëse gjykon se filani ka dalë prej dinit, automatikisht ja bën veti haram, me fal namazin mas tina, automatikisht bëhet i haram. Por nëse gjykon se ai nuk është kafir, por ka bërë gjuna, është fasik, automatikisht, si të thush është fasik, por nuk është kafir, dhe me thonë mbeti brenda rrethit madh të islamit, të umetit, që thot min ehlil qible, për atyre që drejtohen pe kibles, e për min ehlil qible, nuk ka qare pa qenë musliman se s'mund tjetë ndryshe ehlil qible, atëherë ne lejohet me u falë mas tyre. Ulemaja kanë shtjelluar këtë çështje edhe pak ma gjërë, edhe në disa pika. Në një, lejohet me konsenzus me u falë mas ati njeriu që për neve është i panjohur, jo si person, por menhegji dhe akidja e tina. Apo edhe si person të është. Për atë arsye, kërkush këtë dynja nuk ka thonë prej muslimanëve, se ne kur qëkojmë dë një vend më falë, apo tek ne vjen dikush, edhe delim më përqesim i mëm, se s'pari dohet ta pysim, qëfar akide ki, qëfar besimi ki, cilës tarikat i takon, qëfar menhegji ki, qëfar medhebi ki, e tjerë, ta ne me u falë mas tina. Kur njët kush prej ulemave, nuk ka thonë se dohet me vepru diçka të tillë para se me hyrë namaz. Por, parimisht, në bazën e esencë, përderisa shkojmë në një xhami, dhe e figuron se është xhami e Ehlussunet dhe Xhamaat e muslimanëve, përderisa jemi dikund ku dikush në një xhami del imam,
ne do të falim pas tina. Ane pse ai mund të ketë qenë njëri jashtë rrugës Zotit krejt Allahu na rujt, por ne nuk e dim. Përderisa nuk e dim, për neve është mejhul, i mbuluar, nuk e kemi të qartë, nuk e kemi të zbuluar brendësinë e tij, ne edhe bidatet e tij që i bën, ne falemi pas tina dhe kjo është konsenzus të ulemave. Mirë, nëse falemi pas ndonjë personit i cili është bidatxhi apo thret në bidatin e tij plus, apo është fasik. Fasik dhe me thonë njëri i keq, gjunaqar, pin raki, lun bëgjaz. Ta natën rënë duke lujt me domina, me safar ku dim që e thojnë atyne. Dhe jo rallë herë dhe sot në pysin, edhe heq ma larë se para 2, 3, 4 dite, a bën më falë, mas hoqës cili lun, a safar, shithojnë, a safar lojnë ashtë të ndryshme, sa është më rëndësi qysh. Por ja bojnë nga të me qenë bëgjaz. Po edhe nëse nuk e kanë definicionin qartë bëgjazit, se nuk lunë me para, por lunë thjesht me hub kohë, është shumë e nënçmuar, në veçanti për një imam, është jashtëzakonisht e nënçmuar, por është edhe dyshim të njerëzit e tjerë. Është edhe dyshim të njerëzit e tjerë, se ti pse hoxha, po luan bëgjaz, atë nashta nuk luan bëgjaz. Dhe a bën më falë pas tina, pra personi i cili bën ndonjë bidat, dhe thret në atë bidat, apo bën ndonjë fisk, ndonjë mkat, dhe thret në atë mkat. Por, ai është imam i rregullt legjitim, që nuk ka mundësi më falë vetëm as tina, sepse së ndel të imam, përderisa është ai, apo së në qëtë dikan imam, se ai është imam legjitim. Në këtë rast, dohet me u falë pas tina simbas shumicës dërmuse të ulemave. Dhe fisku i tij, bidati i tij është për vete, për atë. Mu nuk më pengon ai. Bidati i tij dhe gjunahi i tij mu nuk më pengon. S'na pengon neve. Për atë arsye, sahabët radiallahu anhu, Abdullah ibn Umeri, Enes ibn Maliku, po dhe shumë të tjerë, por këta prej të mëdhejve, që e kanë zanë pejgamberin kohë të gjatë, janë falur pas Hajjaj ibn Jusuf al-Thaqafi. Janë falë. Nuk ja ka dashtë zemra o me Abdullah ibn Umerit Hajjajin, për jetë. Qysh me ja dashtë zemra, kur e ka bo halal gjakin e muslimanëve në të gjatë dhe në të majtë. E çka dën ti me bo gjëna më të madhe njëri se sa me mytë, me bo gjakin e dikuj halal? A është më lehtë një njëri me pak e bën halal gjakin e muslimanëve dhe dirë gjak, apo me pi alkohol atjaj, apo me bo ndonjë haram, ndonjë bidat tjetër. Ka mëkat më të madh se sa me dirë gjak. Kë ka derë gjak me dhjetra, me qindra, me mira, me dhjetra mira njerëz. Hajjaj, për atë arsye, biligjma, konsensus, të atyre që kanë bashkjetuar Hajjajin, sikurse këta sahab, dhe dhjetra qindra tabiin të tjerë, e kanë numëru fasik dhe me thani prishur, gjunaqari madh Hajjajin, por pres e mirë, edhe e dal imam. Abdullah ibn Umeri nuk ka pas frigë, se mund të themi për kush guxon mja prish, po, Abdullah nuk është tut, as onese si ka tut atina, Zoti mos e dhash, por për me rujt unitetin e muslimanëve. Për me rujt unitetin e muslimanëve, dhe me tregu se ne musliman kështu jemi të urdhëruar, sepse dinit madhit Allah ka ardhur për me i tërhjekur, me silur interesa, gjelb il mesalih, wa def il mesadi, il-mefasid, gjelb il mesalih, me i tërhjekur, me sil dobit interesat e muslimanëve, ose me i plotësuar ato, edhe për balë kësaj, me i larguar të këqijat, ose me i dëpsuar ato. Kjo dini Allahut. Dhe këtu dy bazat shariatit,
Nuk është lehtë me I kuptu, edhe aq ma vështirë është me I praktiku në praktikë. Tërheqja e dobive, apo plotësimi I tyre, largimi I të këqijave, apo dobësimi dhe zbehja e tyre. Për atë arsye, ulemaja pastaj kur kanë folë edhe më gjerë për punë të namazit mas njeriu të prishur dhe gjunaqar, se këpo të falemi pas çdo njeriu të mirë dhe të keq, për të mirë nuk po diskutohet, por fjala është për të keq, se për të mirë s'ka nevojë me I tregu dikujt se bën më fal mas tina. Kanë thonë një men nëse ti ke ku me fal gjumon bajramet, pas kohët namaz, që tënën punë të gjematit, ke ku me I fal, mirë për veti shka. Por nëse nuk ke ku me I fal, dhe nuk I fal mas këti personi, pse kjo është bidatgji që ndodh jo rrallë herë, kjo është bidatgji s'falna pas tinane, e tani kur gjo, falë gjumon drejt shpitem, dhe ne kemi pasi njerëz, shumica e ulemave kanë thonë se ai është bidatgji vetë. Jo të që të bidat në din, dhe se ti je kundër menhegjit, rrugës, akides të sahabë radiallahu anhum. Pra, ti, si mbas teje, ti e ki mirë, vetë sahabë nuk kanë thanë dhe nuk kanë vepruar qështu. Po është bidatgji, letjet bidatgji, e ku pe falë gjëmonte? Ku I falë pas kohët namazti? Të shpia? E lën xhamin zbrast, pse ajo është bidatgji, gjithmonë përderisa mrana Islamit, për min ehlil qibla, për ndryshe nëse ajo është qafera, apo ka bën ndonjë vepër që qet për kufrit, që qet për dinit kufër, apo vetë deklarohet që nuk ka musliman, kryej mesele. Se ne mas prifave s'falum, as mas shafirave, por mrana Islamit. Ai vetë është bidatgji nëse nuk falet pas tyne. Pra, kanë thonë ulemaja nëse njeriu ja merr mendja, sepse këtu janë hap, qysh me arrit, qysh me vepru njeriu në kësa raste, që bajage është përhapur dhe është prezente, se gjithandej në tokën tonë, ku ka hoxhallar shqiptar, po bajage edhe në vende tjera. Si të veprojnë? Pra, nëse nuk ke ku falesh, namazet që janë me xhamat, pa tjetër duhet më falë me te. Në ndë, mas ti më falë. Anë, mëse më ratin atë derse, dhe vajzën dhe nësa herë I thumës, tjetër është njeriut, mja marë hoxhës namaz, vajzën e dersin, tjetër është me falë namazën pas ti. Tu dy gjëren si njëra, si lindja dhe perëndimi. Namaz është namaz, mas mirit e mas të keqit, mas ati që ta dënë, nuk ta dënë. Ma namaz e namaz. Ndërsa dersi është një diçka që ka të përshën shpirti, dhe është një diçka që ka I besën ti në dijen e tina, në ilmin e ti, po edhe në takvallokën dhe devotshmërinë e ti. Ajo është çështje e dinit, e fetvave. Ndërsa çështja e namazit është çështje ku nuk është kusht me qenë mas njeriu të devotshëm dhe mas njeriu dietar. Por mas ati që është imamdhësht caktuar, veçanti kur e caktuar nga dikush që s'më në hjek, apo e hjek për më një pasojë të madhe. E ne thamë pasojë të madhe, thamë dini Allah për çka ka, me I tërhiq interesat për musliman apo me plotësuar, apo me largu ndonjë të keqe, apo me zvogluar. E ti nga një herë dhe jo rrallë herë ndodh, mundohet me hjek një të keqe, në këtë rast imamin, por e prish xhamatin e bën 2 copa, 4 copa. Dhe pikë 5, nalë dhe kujtov që ka bane. A me thjesht, me pasoja, më të vogla ka qenë sikurse të kishte nejtë qa imam që aty, por xhamati falen bashkë. Dhe ka ma kënaci se me po xhamatin krejt kur hinë dhe falen mas një hoxhe. Si xhamat, si namaz. E pastaj për ders, e për ligjërata shtash që ti marrë për dikuj tjetër. Ose me prit namazin me falë pas ti, por me prit nashta I madhi Allah, në hjek la ilaha illallah. Ose drejton ose zonë, ose në hjek I madhi Allah, dhe në sjell dikën tjetër, që shprit Abdullah ibn Umeri, dhe I vdic Haxhaxhi, deri sa vdic. Abdullah ibn Umeri nuk ka pas frigë, mi thonë, ti je idiot, dhe ju sahabë, dhe ju tabien, mas ti nuk bën më falë. Asnjë s'është falë.
Me kanë thonë Abdullah ibn Umera pa Hajjaj. Bile, Imam Muslimi transmeton një hadith shumë interesant. Gjurm, një hadith për gjurm, anë pse kanë njerë i themi dhe hadithës, ka dert të Abdullah ibn Mesudit. Abdullah ibn Mesudi, kush ka qenë? Ylli i sahabëve, radiallahu anhum. Abdullah ibn Mesudi është falë mas Walid bin Uqbe bin Ebi Mu'ayt. Ky ka qenë i mirë. Ky idiot ka pi edhe alkohol. Edhe era i ka ardhë alkohol. Por, ka shpatë në dorë. Dhe është pres. Dhe së një aprishin njerëzit lehtë. Dhe së ndalimëm dikush para ti pa dirë gjak. Pa dirë gjak nuk mund ndalimëm vend ti kërkush. E një të gjonë sikur se të Hajjajja. Më kanë thonë Abdullahu sahabëve, për kjo është në Irak atje tash. Nuk është kanë Hijaz, në Irak. Më kanë thonë Abdullahu, mos të falë si shin falë pas ti. Dhe ai idiot, del njëherë me falë namazën e sabah dhe a falë 4, se i pitë si duket. Dhe kur të kryn, nuk kërkon falë, se me thonë ju njerë që ka bova të regomni, për thotë, a për do një mjaftu hala? A do një avzgati hala namazën e në juve? Abdullah ibn Mesudi thotë, për vallahi për ditës që artë e mirë, të vesh të nështu jesenet. Dhe me thonë që na për shumë të si e ti kërkon, por për dërë të duru, se na ka spravu Zotë me ty. Je zullumqar je, por namazin e do të falë mas teje. Për me rujtë unitetin e muslimanëve. Pra sahabët janë falur mas Hajjajit, radiallahu anhu. Janë falur edhe Abdullah ibn Mesudi mas këtina. Bilin kohën Osmanit, radiallahu anhu, kur e kanë bërë rrethimin e Osmanit, të Medinës, të shtëpisë e Osmanit, khavarëq të dreqët, të armiqët e sahabëve që jenë shit në emën të Islamit, dhe ka dalë një për atyre të rebeluarve, imam, dhe i thëtë dikush Osmanit, a i po del imam, po ti e mirul muminin. Tha namaz është aj. Namaz është aj. Imagina Osmanin, ne kanë rrëthëkue, kanë rrëthu me mytë, edhe e mytën, mas pak dite, por imam po del në xhamit pejgamberit, një për atyre të rebeluarve, mja falë, ata që ndalë me falë, se shumisa janë izoluna për shtëpia, se fitnë e madhe, e dikush për atë Osmanit, po dalë, ka marrë guxim, dalë me imam, një për i tyne, tha namaz është aj, namaz është aj. Ajo namaz, ajo në veti, të tjera të në veti. Pra të rësi ulemaja kanë thonë, pse është aj bidagjia po fasik, namazë si namaz nuk na pengon neve është i shëndosh, por ata që e urrejnë me u falë mas ti, e urrejnë nga konteksti se ne kemi vajgjib me urdhru për të mirë apo me ndalu nga e keqja. Me urdhru për të mirë atë me thonë, o zotnit, ti do me vepru qështu, apo me ndalu nga e keqja me thonë, ti me këto bidate, që shqiprin muslimanëve. Që shqiprin ti muslimanëve këto bidate, kurse ti dohet me qenë aj që i paraprin luftimit bidateve dhe kundërshtimi tyne. Pra nga konteksti i urdhrimit dhe ndalimit nga e keqja dhe urdhrimit për të mirë që pare me Islamit dhe bazët dinit Allah, për ndryshe namaz është i shëndosh përderisa ai është musliman. Pra kjo duhet jetë shkallë. Nëse ta merr mendja se ki autoritet dhe pozitë që kjo ndodh nga një herë dhe nuk shkon atë xhami. Dhe si mos shkon në xhami me fal, por kur ka dikon tjetër me fal me xhamat. Edhe xhamati vetë ju largohen. Dhe kur largohen xhamati, atëra e shef se nuk ka çka rën me atë dhe del. Kjo është e shkëlqyeshme. Apo dikush ndërmerr masa ndaj tina. Thotë jo zotni, përderisa filani këtu, i çoni selamat e miftis apo kryesis atje se në përderisa filani është imam në filan xhamin, ne asnjë xhamat s'falemi. Edhe dalin të gjithë. Edhe detyrohet kryesia apo qaj që është ku do të qovë cilin do vend që ka caktu imamin, me thonë zotniti nuk e vend, në atë vend ku populli nuk dënë, sepse është edhe me kruh, me falë hoxha, me qenë imam i një gjemati që ata e urrejnë. Por këto është seni me masë sa puna me kruh, këto në punë të mëdha, këto punë akide, nuk e punë veç e lavdruara e preferuar, se për të lavdruara kush meriton imame janë rregullat veçanta, se Kur'an fik. Këto nuk ka punë fikut që është me preferuar me dale, që me lexu Koranin e tjera. Ato e punë më të vogla, po këto e punë të mëdha, se pe punëve më të mëdha është puna namazit.
sepse po lidhet me iman edhe me kufër. Përndryshe, nëse nuk qëtë ndrit kur gjë, me u largu, nuk mund rrohet imami, atëherë do të me bë sabër, me fal pastina, derisa Allah i madhruar të na ndrej. Pjesa e dytë që Imam Tahawiu e cek, thot edhe falemi, pas edhe u falim gjenazën atyre të cilët kanë vdekur. Edhe kjo është me rëndësi. Çdo njeri i cili ne nuk guxojmë ta qesim prej dinit, e që është cek më herët se këndën e qesim, këndën nuk e qesim prej dinit, e kemi bërç me fal namazin e gjenazës. Ulemaja, në veçanti në fik atje, kur kanë folë për namazin e gjenazës, i kanë preashtue të rebeluarit, atë që myt vetën e vetë, por jo krejt muslimant të gjithë më ranë i di mësë ja falë gjenazën kërkush. Ja, mundet prisi musliman thonë se ja falë gjenazën. Mundesh ti mësë ja falë gjenazën. Mundem unë se imam, nuk ja falë gjenazën, por dikush do të mja falë ati gjenazën. Dikush do të mja falë gjenazën. Për atë arsye, a këni dëgjuar ndonjë herë, apo këni lexuar se bën me varros njeriu që ka myt veten pa falë gjenazën? Ja, nuk bën. Nuk bën. Aja falin 2 a 200, aja falin 2000 a 20.000, a këtë dynjaja, nuk është më rëndësi. Namaz mja falë. Do të me la gjenazën, mja falë namazin, dhe më lutë mja falë Allah gjenazën, sepse kemi cekë më heret, se në kam katë, bilet dirë si kaluar ka qenë një pejtynë, në kam katë, që ka nuk e fali madhi Allah, azza wa gjell, për pas shirkut. A i mkat ka ba, shirk nuk ka ba. Automatikisht dalohet mkat edhe shirku me njëherë. E ta në tjetë mkat, ta myt vetën, të myt dynjan, si haqajit ka myt gjusën e dynjan sa tje, por gjenazin e kanë falë muslimant kur ka vdek. Jenë gëzut që ka vdek, që e ka hi gëzut, ama gjenazin e kanë falë njeriut, se është musliman. Abdullah po Omeri vetë, radiallahu anhu, dikuj kur Hudhejfe nuk ja falë këtë gjenazën, edhe pa bozo, o distancajke. Pse? Sepse dika i mirë që Hudhejfja e ka listën e munafikave. Po sahabët nuk e din. Hudhejfja din. Sahabët nuk e din. Edhe kur vdes këtë dikush prej i tyne, Hudhejfja që qënë të listë. Filane është për kësaj liste, po, qysha fali njëri gjenazën, kur unë e di që e munafik, dhe më tha qafer, dhe Hudhejfja largu, Omeri vidhë ke me sy, në gjemat klablak. Se largante Hudhejfja, edhe Omeri largante. Po nuk e thënë të njerëzve, o ju njerëz, mos ja falni gjenazën këtij njeriu, sepse Hudhejfja nuk pja fal, e unë po dyshoj që ajo është qafer, edhe unë s'pja fali. Ja, unë s'ja fali. Se unë kam dyshim te në imanin e ti, po ju tjerë falna. Se namazi ju, nëse ai nuk ka qenë musliman, nuk i bën hajër. Ja, sen si bën. Nuk i bën hajër. Po nëse ka qenë musliman, e kemi hjekë si musliman një farz kifaj, një obligim, që kena pas, e mos falja jam namazin se dëmëtan ata. Nuk e dëmëtan. Por edhe juja nuk i ndihmon, nëse nuk ka qenë musliman. Edhe ka që. Pastaj, ka prelemave Allah i pas më shëruar, si Ibn dhe të tjerë, që kanë cek edhe një regull, kanë thonë, po njëri kur e në dëshim për dike bën edhe me kushtëzu, o fjallë për gjenazën, kur që falë gjenazën, nësi i dëshim, me thonë o zëtë, në pas vdik musliman, falem shiro, bën ja vorën bashkët gjenetit, të ndryqeja vorën, e lecja llogarin e tjere. Nëse ka qenë. Pra anë për lutna për të veç, nëse ka qenë, nëse s'ka qenë, jo zotë jam, nuk lutna për të anë. Dhe e kryve t'i borqin tënë, nuk kongarkove kur gjo, faktikisht edhe dole prej situatës, se pa vëllëqme që ke qenë. Pra, kjo është tim, shumë më rëndësi dhe kjo pjesë e dytë, namazën e gjenazët do të mja falë, sepse jo rrallë herë, për bëhet polemik mes vllaznive, filani pse e falë gjenazën, apo shkova ja falë edhe më qërtun shokë të vllaznia, pse shkova filani që ka vdek mja falë gjenazën, e do të mja falë dikush gjenazën atina. Jo e pata këjshi, sikur se para do ditë një vlla, e kom pas këjshi, e kam myt veten dhe nuk mujta me nejt për shku me falë gjenazën, kom këjshi e kom pas, kom hak ndaj tina,
ndërsa shok vllaznia pastaj e çortojnë pse t'ja ke fal gjenazën dhe thashë të ke vepruar shumë mirë. E vllaznia që kanë çortuar ata e kanë keq. Ti ke vepruar tamam. E ke hakën e kujshis, pastaj haki për gjithë shumë muslimanëve, dhe mja falë dikush gjenazën, dhe imagjinoti më të distancu aty, sa efekt negativ kanë shoqëria, thyrje në familjen, thyrje ka përçarje të madhe, pastaj ka pasoja të mëdha. Dikush do të mja falë gjenazën, por nëse ka në pasojë negativ, por ka pasojë pozitive, si unë se imam, thëmë nuk ja fali gjenazën, filanit, pse është fut në arkoval, dhe që të në gjamit madhe, me 10 gjenazë, unë nuk jam dalë mja falë gjenazë, vetëm se kom pa që në arkival. Në sanak edhe kam e prana në gjami. Unë s'du t'ja falë, por nuk e ka kap mikrofonin dorë, se kam kapi me thonë njerëz, o jo njerëz, mos e falni për deri sa të hjek. Nga frika e pasojave të mëdha që mund të shkaktohen, po ai se ka pengu pse s'ja kom falë gjenazën. Nëse s'ka qenë musliman, ty bëni ka ndihmu, senas namazë atyne që kanë qenë, që kanë falë jashtë në parë. Wallahu alem, Zotë e din më së miri, wa sallallahu ala sejdina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Realizoi studio produksioni Krenaria në Prishtinë. الله أكبر فوق كيد